ai nxjerr nga goja çdo gjë që i thosin në, në gojë, për fat të keq, me një gjuhë të lëshuar rrugëve, si ato konet që u lidhin me një zinxhir nga mbrapa për të bërë tenice, për të bërë zhurmë, edhe për të tërhequr vëmendjen. Lëshoi një logaritë kundër presidentit të Republikës, duke bërë atë përgjegjës për gjithë stërkëmshat që rilindja e ka futur Shqipërisë, socialistëve, qytetarëve, interesit kombëtar dhe interesit publik. Pse përse e bëri ajo, dihet, sepse kur bilanci është katastrofik, nuk ka vëmendje për llogaritënia dhe njëkohësisht dihet sepse është një vjetor i zgjedhjeve dhe presidenti natyrisht është fajtor që gjithçka që i ka thënë më shumë se si vit më parë është provuar në mënyrën më të qartë. Që nga trukimi, blerja, manipulimi i zgjedhjeve të 25 prillit, që nga afera e inceneratorëve dhe mos veprimi institucioneve të drejtësisë me kohë, me qëllim që kjo organizatë mafioze të blinte zgjedhjet, pasi kishte kapur të gjitha media, të blinte vota, mobilizonte gjitha bandat si që bëri, të mos në Durrës, Elbasan, në Fier, në Berat dhe në rajone të tjera, e shohim që mas një viti, një pjesë e konsiderueshme e grupit parlamentar është sot në një vend tjetër. Dhe kjo kërkohet paraqitet si një sukses i madh i reformës në drejtësi.